Ka ardhur momenti për të folur për temën e cilë do të fokusohet sot tek siguria ushqimore, tek etiketat me cilat janë të pajisura produktet ushqimore, sa të interesuar jemi ne për t'i parë deri në detaje se çfarë përmbajnë produktet ushqimore që ne konsumojmë dhe nga ana tjetër sa ofrohen në Shqip këto etiketa, çfarë duhet bërë lidhur me sigurinë më të lartë ushqimore për konsumatorët, çfarë duhet dinë ata dhe autoritetet që merren me këtë pjesë. Do diskutojmë gjithsesi për këtë temë të ftuarin e ditës. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Aleksandër Petri, i cili është ekspert i sigurisë ushqimore. Ju përshëndesim, ju falenderojmë që jeni në studion tonë. Faleminderit juve për ftesën dhe faleminderit për temën që keni zgjedhur sot, sepse është një temë sa e nxehtë aq dhe aktuale në lidhje me sigurinë ushqimore. Ndërkohë edhe për shikuesit, cilët janë duke e në ndjekur, ne kemi një numër telefoni ku ju mund të na telefononi miq për të bërë pjesë e programit tonë, për të ndarë me ne ndonjë shqetësim që mund keni e lidhur me këtë pjesë. Ndërkohë për ta nisur edhe bisedën. A e dim në realisht çfarë po konsumojnë, çfarë konsumojmë, duke qenë se një pjesë e mirë e produkteve që vijnë nuk janë të pajisura me etiketa në gjuhën shqipe, në mënyrë që të kemi më shumë informacion. Kjo është diçka që mund ta marrë shumë relative, por të flasësh për etiketimin e produkteve qoftë shqiptare, qoftë produkteve tuaja që hynë në tregun shqiptar, është një temë relativisht shumë e madhe dhe shumë e gjerë. Por me ligjin shqiptar të etiketimit, të ratifikuar në vitin 2004 dhe ligjin përfundimtar në 2005, produktet shqiptare janë të detyruara të kenë një etiketim të midfield, i cili ndahet në disa kategori, në etiketim paralajmërues, në etiketim konsumues dhe etiketim vlerësues. Secili nga këto tre etiketime ka specifikën e vet dhe atë tregusin e vet. Etiketimi paralajmërues është etiketimi primar ose etiketimi që vendoset në përamballazhe të mëdha. Etiketimi konsumues është etiketimi këshillues, etiketimi që do të tregojë se vlera nutritive, kalorike apo specifikime të veçanta ku ky produkt. Dhe etiketimi i rëndësishëm është për raste të veçanta kur produktet ushqimore mund të përmbajnë produkte të veçanta me natyrë alergjike ose jo për specifika të ndryshme të klientëve apo të tregut të mirëfillt të produkteve ushqimore. Kjo, ndërsa për sa i përket përkthimit apo jo në gjuhën shqipe, kjo është thuaç një luftë e dyanshme midis prodhuesve, tregtarëve dhe autoriteteve rregullatore. Kur flas për autoritetet regulatore, kam një amalgam shumë të madhe për institucionesh, duke filluar nga autoriteti kombëtar i ushqimit, që tashmë është një prej autoriteteve regulatore më kryesore për sa i përket sigurisë ushqimore. Flasim për Ministrinë e Financave dhe Ligjshmërinë, mund të flasim tutje pasaj për Institutin e Shëndetit Publik apo Institutin e Studimeve Ushqimore dhe Veterinare, si edhe vetë ne konsumatorët që duhet të jemi konsumusit e parë të etiketimit. Mirë po, kjo është luftë e vazhdueshme. Duke qenë se tranzicioni shqiptar është vazhdon, edhe etiketimi duhet. Por nuk duhet e qërdorë, sepse etiketimin gjuhë shqipe është i përgjithshëm, është për të gjithë, nuk është vetëm për të rinjt apo moshat relativisht të reja të cilat mund të zotrojnë disa lloj gjuhë dhe mund ta lexojnë vetë. Etiketimi nuk jep vetëm se çfarë përmban produkti, po dhe si duhet konsumuar, sepse dhe kjo ka një rëndësi më të madhe, dhe si duhet ruajtur, sepse siguria ushqimore është nga prodhimi dhe të konsumi. Po, nga në tjetër nëse ndalemi pak tek vetë ndërgjegja qytetare, tek vetë interesi i tyre ose kultura qytetare për të lexuar, për ta parë etiketën, çfarë shkruhet aty, sa përqind yndyrë mban, sa kalori, mund të themi e kanë këtë lloj kulture shqiptare, duke qenë se shumë prej tyre mund vojnë edhe nga sëmundje të ndryshme dhe nuk duhet i konsumojnë produkte caktuara. Por nuk po e dim këtë në shumë raste. Kur fola për etiketimin këshillues, etiketimi këshillues ndahet në dy sektorë. Sektorin detyruar, që prodhuesi është detyruar të tregojë se çfarë përmban produkti ushqimor në lidhje me të gjithë ingredientët përbërësit të produktit, qofshin këta aditiv, pra shtesa ushqimore për të rritur mënyrë specifike, kalorit, shijen apo konservantët, qofshin edhe për produktin kryesor që ai përmban. Problemi tjetër qëndron tek vlerat nutritive apo ushqimore, që tashmë ata janë detyruar mbrapa ambalazhit, në etiketë ose në produkt të shënohet, pra një konsumatori duhet di duke konsumuar këtë produkt, sa kilokalori merë, si ndahen këto kilokalori në yndyrë, në proteinë, në karbohidrate, sepse gjithë produkti ushqimor tashmë tek këto tre bazohet, në kuptimin që ne jemi të luftuar të marrim një ushqim sa më proteinik dhe sa më pak
kalorik, sidomos nga yndyrna për shkak të shumë lloj sëmundjeve kardiovaskulare që lidhen me përqindjen e kolesterolit dhe yndyrnave në organizëm, por pjesa më e madhe e energjisë që ne duhet marrim përsëri është në bazë yndyrore, kështu që njeriu duhet të jetë vetë, të thuash, raport midis asaj çka konsumon dhe asaj çfarë ha. Populli ton shqiptar ka një shprehje shumë të bukur. Çfarë ha goja tregon boja. Kështu që megjithatë këtë ta lidhim me atë sa janë të dëgjeshëm. Dëgjeshmëria ndryshon në dy pozicione, ndërgjegjshmëri qytetare dhe civile. Çfarë me çfarë shprehemi që ndërgjegjshmëri qytetare dhe civile? Me civile kam shprehja të një konsumator të edukuar, i cili ka qenë jashtë, lexon, është i ndërgjegjshëm, e lexon etiketën, ndërhyn etiketë, duke për shembull kemi raste supermarketesh në Tiranë që përdoren vetëm produktet tuaja, por që nuk janë përkthyer. Në këto supermarkete, po të shikni, ka nga një këshillues që bën leximin, qoftë në gjermanisht, anglisht, italisht apo frëngjisht apo dhe greqisht. Tu kemi pak defekt në popullin shqiptar se jemi të prirur drejt produkteve ushqimore tuaja sepse bazohemi se themi jashtë komuniteti evropian relative në thonjza, sepse siguria nuk do të thotë se erdhi apo nuk erdhi made in EU, por varet se si kontrollohet. Pse e them këtë? Sepse tashmë në Shqipëri duhet të jetë një amalgam institucione që kontrollojnë, që këtë doganat. Ne dim, në më thënë, nivellin e doganat tona, por një laborator të përgjithshëm doganat e kanë vetëm në Tiranë. Atëherë si mund të përballoj një laborator i vetëm, sa do të specializuar të jenë, pjesën më madhe të atyre janë kolegët e mi dhe unë jo personalisht, shumë e madhe produkte ushqimore. Plus ata të kanë disa detyrime ligjore që do të përcaktojnë është lëndë para apo është produkt, për të ardhur më vonë pasaj janë ndihira institucionet ato që përcaktojnë nëse ky produkt duhet të jetë i shëndetshëm, sepse janë dy, produkti mirë dhe produkti i shëndetshëm. Në të vërtetë, sa informacion, se çfarë lloj informacioni ofrojnë etiketat në Shqipëri në raport me ato të përcaktuara sipas ligjit? Po. Edhe këtu duhet ndar, ka produkte ushqimore, qofshin nga ato bazë ose jo, kur flas për produkte bazë kam fjalë për produktet e shportës bazë që mund të vinë produkte me bazë drithi, me bazë bulmetja, me bazë mishi, si dhe produkte të tjera që mund të jenë pije alkolike apo pije freskuese. Disa prej këtyre kanë një etiketim relativisht shumë të mirë, në të cilin përmbahen të gjitha parametrave të ligjit shqiptar apo dhe ligjeve tuaja, për të mos përmendur produkte thjesht për reklam, por produkte të mirëfillta që mund të kenë një etiketim primar, etiketim që mund të jetë i stampuar apo i pikturuar në etiketë, produkte të cilët të ofrojnë të gjithë përbërësit sepas standardit, dhe çfarë mund të përmbajë dhe çfarë rrezikshmëri, kemi të produkte të tjera të cilat fatkeqësisht duhet ta pranojmë, etiketimi i tyre është lehtë për dëshiruar, shpeshherë etiketimi është i gabuar, por një etiketim i gabuar është shumë specifik sepse jo vetëm që nuk japim atë çka kërkon klienti, por ja japim në mënyrë të gabuar. Dhe kjo mund të sjellë shumë pasoja, sepse kur pak përpara thash që ka produkte mirë dhe produkte shëndetshëm. Sot në botë luftohet për produktin e shëndetshëm. Do të thotë i prodhuar në mënyrë të rregullt, me produkte biologjike dhe i konsumuar në mënyrë po të rregullt. Po, nëse do të flasim pak për hapësirë, ndoshta përqindje ose se hapësirë zënë këto produktet e huaja që vinë në Shqipëri dhe që janë të pajisura me etiketa në gjuhën shqipe. Ju folët edhe për rastet kur ka një këshillues i cili e përkthen, por nëse flasim për anën tjetër, sa hapësirë zënë produktet e huaja që i gjejmë edhe në Shqip? Produktet tuaja që vinë nga tregu apo produkte me markë tuaja që prodhohen në Shqipëri? Produktet tuaja që vinë nga jashtë, por që duhet të kishim një informacion më shumë të ishin të përkthyera në Shqip. Po, përqindja e pak është e vogël, por problemi që ndron se janë produkte të cilat janë specifike në treg. Për shembull, mund të flasim të gjithë aditivët, shtesat. Shpeshherë ne shohim që prodhohet filan produkte, filan brend me këta përbërës, pjesa më e madhe e ingredientëve vijnë nga jashtë. Dhe ata janë problematik sepse ata mund të ndikojnë direkt qoftë në shtesat kaloritive apo nutritive të produktit, qoftë edhe në përmbajtjen e alergjenëve të mundshëm, që sot është një nga pikat kryesore që Komiteti Evropian plus Organizata Botërore ndikojnë dhe detyrojnë produktit ushqimor të jetë i përcaktuar. Përmban këta. Po marr një shembull. Në qoftë se ne të dy do të ishim alergjen ndaj specit të kuq. Speci kuq në kulinarinë shqiptare relativisht i përdorshëm qoftë si aromë, qoftë si shije. Problemi që ndonë që në botë rreth 13-14% të populatës janë alergjik në specit kuq.
Por kjo për sa I përket Evropës perëndimore dhe Amerikës apo Kanadas, po të vim tek produktet me origjinë indiane apo në Azin, atë është produkt shumë I përdorur. Pra, dhe këtë duhet dim që ka rëndësi shumë të madhe origjina e produktit se nga vjen. Po, nëse do të ndaleshim pak tek standardet europiane për cilat ne flasim, diskutojmë gjërësisht dhe dëgjojmë që ushqimet, por jo vetëm produktet të ndryshme, duhet plotësojnë standardet europiane. Çfarë duhet kuptojmë ne me këto standarde? Çfarë përfshin ato? Okej, standardet europiane tashmë nuk janë vetëm produktet ushqimore, në vëzhgimin tonë për ditëshëm, gjithmonë shqiptarët duhet të plotësojnë këto standarde apo këto standarde për të hyrë në për shumë fusha në fakt. Le ta themi në mënyrë letrare që janë disa zinxhira apo vargonjë që nuk lejojnë të hyjnë çoft produktin shqiptar çoft shqiptarin në Evropë. Mm-hmm. Pse? Ne vim nga një ekonomi e centralizuar, në të cilën çdo produkt ushqimor që prodhoshe kishte një kontroll, që ishte stazhi apo standardi tregtar I artikujve shtetëror. Dhe atëherë ka patur një rregull të përgjithshëm që produkti mbas një përcaktimi të çmimit përmes meteorologut mbante formulën stazh dhe I çën treg. Tashmë kemi produkte të reja të cilat para 90-s relativisht nuk kanë pasur. Për shembull, marrim një Kafe Express. Kafe Express dikur para 90-s nuk prodhoshe në Shqipëri. Mm-hmm. Vinte bluar nga jashtë me ata ekspresët e gatshme. Tashmë prodhohen disa lloj kafesh në treg. Mirë po, që të prodhosh kafe në treg, ka nevojë për një para standard. Para standardi është një, si thua, një certifikat që I lejon produktit të prodhohet. Por, ka një vlerë pe dhe para standardi që të regon që ty të jepet e drejta të prodhosh të produkt, po për një kohë shumë të shkurtër dhe pastaj duhet dalë standardi. Pra, këtu standardet shqiptare u gjetën të papërgatitur. Megjithatë, duhet të them një fjalë mirë qoftë për drejtorinë e përgjithshme standardeve, qoftë për drejtorinë e akreditimit, tashmë të cilat po bëjnë një luftë relativisht të madhe, sepse edukimi I prodhuesve shqiptar, edukimi I konsumatorit për të qenë pjesë përbërëse e standardeve evropiane, Shqipëria ka fatin tjetër që prej viteve 70 pjesë përbërëse e organizatës ndërkombëtare të standardeve ISO, dhe të cilët janë disa rregulla, të cilat vendosen në mënyrë unikale për gjithë Evropën, në të cilën ti duhet të ndjekësh një standard në prodhim, një standard në ambalazhi, një standard në shitje. Kjo do të thotë që ti japim Cezarit atë që është Cezarit. Po marr një shembull, nëse një produkt I prodhuar në një fabrikë shqiptare, kundrejt të gjitha parametrave të tregut, dhe ty në etiketim të thuhet të rruhet në vend të freskët dhe të konsumohet jo më tepër se në këtë temperaturë, dhe ne në realitetin shqiptar tek dyqanet në lagje apo në supermarket shohim të paketuar apo të ambalazhuar poshtë atje, të çfarë mund të ketë prodhuesi shqiptar në këtë rast. Pra në këtë rast është ndërgjegjja jonë ajo që ndikon. Para. Sa I njohin standardet shqiptare europiane në Shqipëri. Mbas viteve 2000 ka një ndërgjegjësim relativisht goxha të madh. Mund të them se pothuajse pjesa më e madhe produkteve shqiptare me fabrika të mëdha. Kur flas me fabrika të mëdha, ato fabrika të cilat mund të shkojnë në 100 deri në 200 punëtor, jam pjesë përbërëse e standardeve shqiptare. Unë vetë mund të flasë për eksperiencat mija nga 2004 e të një, bëhen rreth 13-14 fabrika ushqimore të cilat unë kam udhëhequr konsulencën si ekspert në fushën e sigurisë ushqimore. Mirë po, nuk është problemi marja I standardit, problemi është mbajtja, kontrolli dhe sigurimi cilësisë. Sepse të arrish një standard është thjesht një marja një diplome, ta zem, por puna është sa ta njohësh të diplomën të tretë. Mm-hmm. Shpeshherë ne shohim produkte të dala në dhe të standardizuar si pas standardeve ndërkombëtare. Çdo të thotë. Klienti apo vëzhguesi thjesht nuk arrin të kuptojë. Janë standardet më në filla që merren me sigurinë ushqimore, të cilat përcaktojnë eksaktësisht nëse produkti është I shëndetshëm apo jo, dhe nëse është prodhuar apo jo sipas një rrugë të caktuar të mirë fillt për të produktet shqiptare. Ndalemi tek produktet vinë në Shqipëri dhe cilët le themi merren me kontrollin, me analizat për nëse këto produkte I përmbushin apo jo këto standarde europiane dhe realisht sa I përmbushin. Po. Shpeshherë ne klientët apo tregu ja hedhin fajin autoritetet rregullatore. Mm-hmm. Dhe themi ata nuk bëjnë kontroll dogan, ata nuk bëjnë kontroll të mëvonshëm. Por problemi që ndron që në bazë standardeve ndërkombëtare, produkti duhet të shoqërohet me sallë certifikatash, që quhen certifikata e origjinës, e cila është certifikata e jeshile që njihet nga tregtarët që lejon hyrje në dogan, certifikata të cilën produkti tregon se çfarë duhet të përmbajë, ku është prodhuar, si është prodhuar
dhe një certifikat që tregon se është e prodhuar sipas standardeve, po edhe standardet evropiane janë disa llojesh. Janë standardet ISO që tregojnë cilësinë dhe standardet e një familje tjetër ISO 22000, të cilat tregojnë se ky produkt është prodhuar tamam sipas një standardi ushqimor të mirëfillt. Në këtë rast mund të flasim edhe për disa standarde të veçanta që quhen standarde konsorcio. Më lejoni të marr një shembull, për shembull Coca-Cola. Shpeshherë kur bjem në rast me Coca-Cola, pa gjithë produktet e Coca-Colas, unë nuk dua të bëj reklam, por thjesht për ta marrë për shembull, lexojmë të Coca-Cola Company dhe njëherë në klap, ajo tregon që është markë e regjistruar dhe marka e regjistruar ato standarde që kalojnë mbi standardet ndërkombëtare. Ajo do të thotë që kudo që do të prodhohet Coca-Cola, në ç'mënyrë do të bëj të njëjtën reklam, të njëjtin etiketim, të njëjtën prodhim, të njëjtën konsumim. Pra këto janë standarde mbi standarde. Por ne edhe mjafton të plotësojmë ato standarde ISO, të cilat tashmë na i kërkojnë, po të shohim të gjithë standardet shqiptare tashmë nuk lexojnë stash, po të lexojnë ISO dhe numrin për katës, por që problemi që ndron që ne e lidhim standardizimin thjesht me produktet, po standardizimi është në çdo pjesë të jetës. Unë me profesion jam pedagog fakultet shkencave, dhe kur filloj i shpjegoj studentëve të vitit 4 apo të vitit 5 të kimisë ushqimore kontrollin e sigurimit të cilësisë, marr një hartë ku kam një shtëpi në miniatur, dhe në çdo pikë të shtëpisë ka një numër standardi. Po ta shohim, marrim një rast pse na kërkojnë ka shumë standardet. Kini parasysh kur doli Mississippi në Amerikë dhe filluan vjedhjet e marrjet, u detyrua qeveria amerikane thiri rambot nga Evropa dhe nga Afrika për nësë, pra u prekën standardet në një vend që i sotë shumë dhe u prishë cilësia jetës. Po, me gjithëse ne jemi duke folur për standarde, çfarë lloje standarde kemi në produktet ushqimore që po, mbizotrojnë që i gjejmë në tregun shqiptar? E para njëra ajo që është detyruar me ligj është standardi tregtar etik shtetëror, ish i vjetër, që tashmë është standardi shqiptar, SSH. Pra, çdo produkt ushqimor duhet të ketë këtë, po sepse nuk t'jepet leja e prodhimit. Ose të paktën para standardit. Po, kjo është shumë e drejtë. Relativiteti që ndron, por duhet ta ketë sepse janë disa lloj licencash që nuk detyrojnë ose para standardin. Megjithatë, para standardi bazohet të disa vjetëve të vjen autoriteti që ta ka lëshuar para standardit, që është drejtoria e standardeve, dhe të jep standardin e përgjithshëm. Më pas pasaj janë standardet me bazë ISO, që do të thotë International Standard of Organization, ose standardet ndërkombëtare. Mirë, po dhe standardet ISO ndahen në dy, standardet e cilësisë dhe standardet e sigurisë ushqimore. Standardet e cilësisë janë ato të familjes ISO 9000 apo 9001, tani po flas shik me një gjuhë. Po, personat që merren më kuptojnë, apo ata që janë në familje, domethënë tregojnë që cilësi, mirë, po cilësi kanë jo produkte ushqimore, po produkte industriale. Dhe jeta e përditshme është, për shembull, marr një shembull, nëse ti ke prodhuar produktin ushqimor, po, ke prodhuar produktin ushqimor sipas një standardi të mirëfillt, por paketimi apo amballazhi jot nuk është prodhuar një standardi, perceptimi apo kalimi i produkteve nga amballazhi, sidomos te uji, sidomos ne në Shqipëri kemi shumë problematik, ke uji mund të kalojë nga metali, nga kartoni, nga peti, nga qelçi, për shembull, shpeshherë ne në Shqipëri për reklam i amballoshojmë ujin në shishe blu. Por shisha blu tregon që mban zirkon. Zirkoni nuk lejohet të ambalazhohet në ujë. Në fakt, mirë, po këto ne nuk i dim. Ndoshta që nuk i dim. Po, pra, dhe kjo është për konsumatorët e thjeshtë, ata që na ndjekin nuk është se kanë shumë informacion. Po kur flasim për standarde, do ketë standarde në etiketim, në paketim, në ambalazhim, në tregtim. Shpeshherë ne shkojmë në një dyqan dhe shohim një banak të madh me një neon të bukur kur produktet ushqimore janë të vendosur sipas një rrade. Po a është i ndezur ai banak? A është frigoriferik? Një tjetër problem. Është baza kryesore. Se kur flasim për kryesorin ushqimore, flasim nga niveli ulët dhe niveli më të lartë. Nga kontrolli i mirëfillt i ditës deri tek pesticidet apo fungjicidet e përdorura për vite të tëra nga bujqësia shqiptare. Meqense ju po e bëni, po flisni një gjuhë të thjeshtë për të bërë edhe të kuptueshme për shikuesit që po na ndjekin, unë do të kishim edhe ndonjë telefonat nga ju që po na ndiqni për ndonjë problematik, për ndonjë rast që ju mund keni hasur që ka cënuar sigurinë ushqimore të produkteve që ju konsumoni. Për të ndalur tek vendet europiane dhe tek le të themi interesi tyre i vazhdueshëm të kërkesat e tyre me shumë gulm për të patur le të themi një siguri ushqimore vetëm tek produktet që janë të ambalazhuara, por edhe deri tek frutat, edhe perimet të produktet e tjera, pse gjithë ky ngul? Le të marrim një shembull të shpejt, si vjet për fatin e mirë të fermerëve shqiptar, relativisht produktet të shpejta, domatja, kastraveci, shelqini,
pa të gjetë një treg në Evropën lindore, por duhet theksuar në Evropën lindore. Pse? Pse pikërisht? Kini parasysh që Evropa është shumë e ndjeshme ndaj produkteve që hyjnë. Po ta marrim nga 2000 alarmi dioksinës. Me të madhe, dekja e pulave në Belgjik, vimë te lopa e çmendur në Angli, vimë tepër te vëmët antraksit, pra janë shumë të ndjeshëm. Dhe tregu ushqimor në Evropë është ai që si thua është balanci kryesor, që të depërtosh në tregun evropian është ik e vështirë. Këto standarde, nëse ne do të kishim një produkt që të lexonte ISO 22000 apo asa po flas me gjuhë teknike, atë do ta kishte shumë herë më të thjesht hyrjen. Pavarësisht se Evropa i ka të përcaktuar Evropa apo Amerika e Veriut produktet se si do kalojnë, pra do marrësh një lejë nga autoriteti regulator. Po autoriteti regulator lejen ta jep shumë më shpejt nëse ti je antar për berë, sepse në momentin kur ky produkt i ushqimor ka marrë të certifikatën e këtij standardit, ti shkon e regjistrohesh në qendrën e përgjithshme të ISO-s në Angli. Dhe duke qenë se je pjesë përbërëse, tashmë me drejtat plota si egjiptar, ai është detyruar të mbrojë dhe ty si produkt. Duke mbrojë ty si produkt, automatikisht ka mbrojtur ty si shtet. Nëse flasim pak për prodhuesit shqiptare lidhur me pjesën e detyrimeve dhe përfitimet që kanë ato nga këto standarde, nga plotësimi këtyre standardeve. Po ta shohësh në fillim, shpeshherë prodhuesit shqiptare e keq kuptojnë. Pse? Sepse është një kosto fillestare, e cila marrja e standardit apo mirëmbajtja, sepse do një punë relativisht një vjeçare, njohja me sistemin, implementimi, zbatimi, por në momentin e implementimit apo zbatimit të mirëshëm kur fabrika ndërmarrja e vogël apo kombinati i cili e zbaton standard, përfitimet janë shumë të mëdha. Përfitimi kryesor janë tek rikollet apo rikthimet, që relativisht në tregun shqiptar është problematike shumë e madhe. Rikthimet në tregun shqiptar shpeshherë bëhen kur amballazhi nuk është i keq, kur është i keq, më falni, kur ka ndenjur shumë në treg, standardet detyrojnë që ti rikthimet i kesh të detyruara me provë. Atëherë është firma që e plotson, do t'i bëj. Shpeshherë tregtarë shqiptarë apo prodhuesi shqiptar dhe mund mos e bëjnë. Por në krye të vitit kur vjen certifikuesi apo ricertifikuesi, të tregon se sa e ke pasur përqindjen e rikollave. Ose cila gjëra ka shkuar gabim, si ke ndryshuar ti me sistemin dhe si e ke bërë që kjo pje, sepse të gabosh është njërësore, por të mos li gabosh të njëti nga bimë, brënda një kohë shumë shkurëtër, të regon që sistemi ecë. Nëse bëjmë një ndarje të prodhuesve shqiptar dhe për produktet e huaja që hyjnë në Shqipëri, produktet e huaja, a i zotërojnë të gjitha këto standarde, të gjitha produktet që vinë në Shqipëri? Pjesa me madhe po, sepse Evropa e ka pasur me detyrim. Po, po të shohim produktet ushqimore më tepër me bazë greke, italiane, deri diku maqedonse dhe serbe, duhet kemi parasysh dy fshinjët tanë, qoftë Italia, qoftë Greqia, kanë një historik relativisht goxhat të mirë në standardet evropiane. Standardi kryesor ushqimor në Evropë është bazuar mbi standardin grek dhe mbi standardin danes. U morën këto dy standarde dhe u prodhua standardi kryesor tashmë ISO 22000. Pra tregojnë që ka plus, ata e bazojnë ekonominë e tyre tek eksporti i madhrave agroushqimor. Kështu që janë detyruar ta implementojnë, ta zbatojnë me vete. Por kjo duk në le, në jep të drejtë të dyshojmë, sepse produkti shqiptar mund tjetë letësish doganat, nuk kanë atë, e themi atë sigurin, këtë mund ty. Por relativisht, pjesa me madhe produkteve tuaj që jënë janë, të standardeve ndërkombëtare. Nëse bëjmë një krahasim për produktet shqiptare në raport të paktën me vendet fqinje, jo vetëm me vendet europiane, në ç'nivel jemi ne, nëse i referohemi këtij viti, raport edhe me punën tuaj gjatë eksperiencës tuaj ndër vite? Po, problemi qëndron në dy aspekte. Ne mund të themi se të paktën hapin e parë kemi bërë. Në këtë kuptim, institucionet ekzistojnë. Njerëzit tashmë janë regjistruar, standardet, produkte shqiptare të standardizuar si produkte shqiptare si pas standardet evropiane në tre ka shumë, por problemi që ndronë se sa do t'i mbajmë të standarde. Ka standarde që kontrolohen një në vit, por ka standarde që kontrolohen një në tre vjet. Dhe një në vit dhe një në tre vjet e relativisht periudhë shumë e gjatë. Zbatimi standardit nga fillimi dhe në fund një loj, kjo është problematika. Dhe kjo pasaj është punë e autoritetet regulatore, si që thash i ministrisë... Po, mund të përmendim edhe autoritetet që kanë fushin si pas ligjit për të ndërgjur dhe për të kontroluar. E përmenda që parë dhe për i bënë prapë, tashme bazë do tjetë autoriteti kombëtar i ushqimit, institucioni, i cili jo vetëm për qëllimin që është formuar,
po edhe për objektin e punës që ka, jo vetëm aq, dhe shumë I pavarur, sepse drejtori I autoritetit kombëtar të ushqimit në bazë të ligjshmërisë nuk varet as nga ministri I bujqësisë, siç mund varet Instituti I Studimeve Ushqimore dhe Veterinare apo Instituti I Inspektoratit të Ushqimit, por varet drejt nga zyra e kryeministrit. Pra tregon që Evropa dhe bota I kanë dhënë një rëndësi shumë të madhe, sepse autoriteti kombëtar I ushqimit është pjesë përbashkëse e EFSA-s, European Food Safety Authority, e cila e detyroi Shqipërinë të bënte këtë. Patëm pak probleme me ligjshmërinë, unë kam qenë pjesë përbashkëse e dyre grupeve të cilët punuan për ligjin, sepse do të hiqe Inspektorati I Ushqimit diçka, do të hiqe diçka Ministrisë Bujqësisë, do të hiqe diçka nga autoriteti I tyre, do të hapje autoriteti kombëtar I ushqimit. Tashmë autoriteti kombëtar I ushqimit është duke plotësuar vargun e vet laboratorik që kanë për çajje. Është bërë me sadiun futja e të gjithë pjesës përbërëse e kimistave, fizikantëve, mikrobiologëve, virologëve, ekonomistave, juristave të gjithë, pra institucioni është ndërtuar, tashmë e fillon vetëm zbatimin, kuptimin kontrolli I mirëfillt. Ajo do jetë, ajo e gjithësi do jetë, ajo është do mbaj barë. Por të mos e lëm vetëm AKU-s, një barë shumë të rëndësishme në sigurinë ushqimore ka Instituti I Shëndetit Publik. Fal trashëgiminisë dhe punës mjaft të mirë të bën atë institut për vitesh, ne nga ana kontrolli, sidomos fitosanitar, gjenë sanitar, ai institut ka një traksim shumë të mirë, ka dhe ekspertë shumë të mirë, të cilët janë të aftë. Pse bazojnë në këtë? Gjithë problematikën po të shikosh të kontrolli ujit. Kontrolli ujit në institutin shtetë publik mund të marrës të gjitha analizat të mundshme që I bëhen ujit qoftë si kolegët tanë në Evropë. Por plus edhe instituti, studime ushqimore dhe veterinare, Tu pasaj po plasim për sëri, kanë qenë Instituti Krimi Veterinari me vete, Instituti Krimi Ushqimore me vete, për mos patur konfuzion e përnët, u bashkua një, po bashkimi në fillim u bë mekanik, po pasaj u bë dhe organik, dhe tashmë është I mirëfillt, ne kemi një institut relativisht nga më të mirët në Shqipëri, po them Instituti Krimi Ushqimore Veterinare, sepse një njohja time është relativisht e gjerë, që kanë aparaturat të fjales të fundit, në përcaktimin deri tek pesticidet që shumë e vështirë të përcaktohen në Evropë. Po, së fundmi ju na përmendët disa kategori të produkteve ushqimore, ndarjet e tyre, kontrolli sipas ekspertëve të veçantë. Në këtë kuptim ne izotrojmë të gjitha burimet potenciale, burimet njerëzore për të kontrolluar të gjithë këto tregje, të gjithë këto produkte që janë shumë dhe që janë në një llojshmëri, le të themi. Të jemi realist, jo. Pse? Burimet njerëzore janë mëse të mjaftueshme, por ne kemi çfarë mungon? Laboratorët. Laboratorët. Kur them laboratorët, jo laboratorët e mirëfillta, që nga laboratori ku unë punoj gjithë ditën në Fakultetin e Shkencave, ke laboratorët e instituteve, I të gjithsojnë pajisjet, për një gjë problematike është, vjen pajisje, po nuk shpijen njerëzit për trajnim. Njerëzit ka nevojë për këto metodikat e reja që duhet në analizën e produkteve ushqimore, njerëzit ka nevojë për trajnim. Ajo është baza kryesore. Vjen pajisja, mund të rritë 2 vjet pa u përdorur, dhe nuk e vjen një punë sepse nuk e ka specializimin e dur. Po, mu flasim për raste kur ka patur mbivendosje të kompetencave ose neglizhime nga ana autoriteteve për plasje disa autoriteteve regulatore që kanë kontroll mbi produktet caktuara? Okej. Marrim një shembull tani nga një intervistë e fundit e bërë në media e drejtorit të Institutit Shëndetit të Zotit Mill Gecaj, I cili ngriti me të madhe tregun e mishit diku në daljet të Kansas. Si natyra të trek, Instituti I Shëndetit Publik e ka kontroluar nga higjiena sanitare, por si trek në cilën të do të kontroloj kontroli I fitosanitari bashkisë. Pra, që këtu fillon një? A I tregon që ka një licencë që me që se është një objekt trektar, ka një licencë, për këtë licencë nuk lëshohet vetëm me të drejtën e shqidjes, do përse sa regula minimale, një ujë relativisht të pastër, një frigorifer më radh. Që këtu fillon përplasja, para e dyta. Unë jo pa qëllim thash bashkimi mekanik dhe pastaj më bë organik I një instituti krimeve ushqimore me institutin e krimeve veterinare, ku të dy kishin objekt studimi dhe objekt pune të ndryshëm, tashmë konvergjuan në një pikë, të cilën do të ishte baza studimet ushqimore dhe veterinare. Këtë gjë e mirë është sepse e morëm që copy-paste nga Evropa, por e përshtatëm për... Aspektin pozitiv, po, gjithmonë. E aspektin pozitiv, gjithmonë. Dhe e përshtatëm në tregun shqiptar. A kam I vendosje. Po ka sepse, kur vjen puna për përgjegjësit, ne shqiptarët e bëjmë ping-pongu, ne edhim topin një tjetrit. Kur vjen puna të arritjet, godasim gjoksin dhe themi e kemi bërnet parë. Me gjitha të në qofës ato do bazohen bi
mbi ligjshmërinë, mbi vendosje, le të ketë, në qoftë se është vërtet për sigurinë ushqimore. Le të ketë dy apo tre aspekte të kontrolluara, por ose dy ose tre autoritete që rikontrollojnë. Rikontrollimi nuk është asnjë gjë e keqe. Mos kontrolli pastaj është problem. Zoti Petre, ndoshta ndonjë rekomandim të fundit për konsumatorët, për shikuesit që na ndjekin, për qenë më të vëmendshëm ndaj tyre etiketave, pse jo edhe për prodhuesit shqiptar. Sidomos sot në stinën e nxehtë të verës. Sidomos në këtë sezon. Klienti shqiptar duhet të bëj kujdes me leximin, sidomos me fëmijët e vegjël, me leximin. Sepse në produktet ushqimore mund të ketë sheqer plastik, mund të ketë produkte alergjente, mund të ketë produkte që nuk duhen konsumuar moshat vogla. Por fëmijët nuk dinë të lexojnë ose e na shkalojnë, i takon të mëdhenjve, plus duhet parë, duhet të rinë shikë edhe tregjeve shqiptare. Tregjet në përlagje apo tregjet dhe aty ku janë të licencuara lënë shumë për dëshiruar nga ana higjieno-sanitare. Po, në përgjithësi ju i keni thënë dhe rekomandimet tuaja, keni bërë një pasqyrim të situatës lidhur me këto standarde me etiketa dhe ne kemi mbritur kështu në fund të minutazhit që kishim në dispozicion. Ishte vërtet kënaqësi t'ju kisha në studio. Faleminderit. Ju falenderojmë shumë. Dhe ju. Dhe ju urojmë punë të mbarë në aktivitetet të tjera, në kontrollet të tjera që ju do të organizoni. Po, faleminderit dhe juve dhe faleminderit dhe kanalit tuaj që prek një temë të vish kaq të nxehtë dhe kaq aktuale për si siguri ushqimore. Faleminderit.